E kryeministri Albin Kurti ka thënë se siguria në Evropë dhe në rejon, pas invazionit dhe agresionit të Rusit dhe intensifikimi bashkëpunimit ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor, mbi zotruan temat e takimeve që kishte gjatë 3 ditëve të forumit ekonomik në qytetin antik Delfi në Greqi. Në takimet e ndara me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, kryeministrin e Bullgarisë Kiril Petkov, edhe me ministrin e punëve të jashtme të Greqisë Nikos Dendias, thotë se diskutuan për avancimin e marrëdhënieve bilaterale dhe thellimin e bashkëpunimit ekonomik e tregtar mes vendeve. Kurti ka shkruar në Facebook se në ditën e parë të forumit u takua me kryetarin e presidencës së Bosnjës, Shefik Xhaferović, me të cilin biseduan mbi mundësitë e forcimit dhe përparimit të bashkëpunimit ndërmjet vendeve tona, pavarësisht pengesave politike. Kryeministri po ashtu tha se emisari amerikan Gabriel Escobar ia ka rikonfirmuar mbështetjen e SBA-s për Kosovën, sovranitetin e integritetin e saj territorial dhe për aspiratat për integrime evropiane dhe euroatlantike.